Jam sërish tani në blokun intervistave, por tashmë me një artist tjetër këtu në Prizreni Music Fest, ai është WolfMan, ose një orë ndryshe në jetën e përditshme, ose jo, do më thonë në skenë muzikore, jashtë saj, si krijim gashi. Përshëndetje dhe mirë se erdhe këtu në festivalin tonë. Përshëndetje, mirë se u gjej. Krijim, të drejtohemi me emrin tënd të vërtet. Cilat ishin emocionet tua të para që përjetove kur u ngjite në skenën e Prizreni Music Fest? Por... Kisha emocione, por jo aq shumë, sepse jam mësuar në për rrugët ku jam rritur, gjithmonë shoqënia më ka nxit, edhe me hek marrën, me knu, freestyle aty për aty edhe jam mësu. Do të thënë ti je mësuar me stilet e rrugës, nuk është se ke performuar ndonjëherë në ndonjë skenë të tillë, do të thënë siç është edhe kjo e Prizreni Music Fest? Ja, po kjo është hera parë që kam promovuar në një skenë. Cila rrymë, domethënë të karakterizon ty, cila rrymë muzikore, kujt i përmbahesh dhe a ke menduar ndonjëherë ta ndryshosh atë? Po unë kam disa këngë tjera që kam shkruar me stilin tim që ja kam nisë dhe kisha pas qenë përfundu këtë sport, këtë muzikën, por me që është festival, me vendosa ta ndryshoj pak rrymën dhe ti përshtatë më shumë festivalit. Duke qenë se je edhe në hapat tu të parë si këngëtar në skenën muzikore dhe të gjithë, domethënë si audiencë, si publik presin talentet të reja që promovohen apo jo, ti çfarë ke menduar për të ardhmen? Pse jo për të tërhequr edhe publikun pas vetes, për të dëgjuar më tej për këngët e tua, një projekt, një plan? Po për momentin kam 13 projekte që janë të përfunduara dhe pritën vetëm të publikohen. Por projekti që më pëlqen më shumë është për dëshmorët, do ta bëj me videoklip projekti i radhës. Ky më pëlqen. Domethënë është një surprizë që i premton publikut si talent i ri që je apo jo? Për sa i përket bashkëpunimeve dhe domethënë interpretimeve tua solo, ku ngelesh më tepër, domethënë cilat i ke më me pasion, më me dëshirë dhe cilat mendon domethënë që ti praktikosh, ti interpretosh edhe në të ardhmen, solo apo duetet? Por më shumë i pëlqej solot, por edhe për duetet s'kish pas problem. Kam një duet me një shok timin, aty është mënyra ime si kënoj dhe titulli i këngës është "Qyshje na rrit". Pra në çdo këngë foli çka kam përjetuar. Në se cilin për këngëve tua përcillet një mesazh i caktuar për të gjithë, apo jo? Krim, ose WolfMan, si që ishte edhe në botën muzikore, një përshëndetje për gjithë ato që po të ndjekin këto momente. Pa tjetër, i përshëndes gjithëve, vetëm pritni, surprizat u vinë. Okej, kjo e fundit që sa po thishte shumë e bukur, përsa i përket votimit, në numërin e afishuar poshtë në ekran, mesazhin mund të dërgoni në 55666, duke ditur edhe mënyrën e kontaktit në PMF, vend poshtë dhe emrin e WolfMan. WolfMan, të falenderojmë që ishe pjesë e Prizreni Music Fest, suksese të mëtejshme.